Ligjëri për krijimin e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës tashmë ka hyrë në fuqi duke i hapur rrugë edhe amnistisë së re për titujt e paregjistruar në zyrat e regjistrimit të pasurive të paluajshme. Në ligjin e mëparshëm parashikohet se nëse një kërkesë për regjistrim paraqitet më vonë se 30 ditë nga data e realizimit të tij, përveç tarifës së regjistrimit për çdo ditë vonesë që ka kaluar nga kjo datë, paguaj ka matë vonesë, e barabartë me 10% të tarifës së regjistrimit, por jo më shumë se 300.000 lekë të reja. Me amnistinë e re parashikohet se të gjitha kamat vonesat e gjeneruara nga sistemi regjistrimit të pasurive të paluajshme, deri në hyrje në fuqi të kësaj amnistie do të shuhen. Drejtori zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajshme për televizionin Skampa shpjegon më gjerësisht kushtet për të përfituar nga kjo amnisti. Me hyrjen në fuqi të ligjit të ri të kadastrës dati se 1/3/2019 janë dhënë edhe efektet e para pozitive dhe favorizuese për gjithë qytetarët. Duke ju referuar këtij ligji dhe urdhët të kryeregjistruesit, ftoj të gjithë qytetarët e bashkisë Elbasan, bashkisë Belsh dhe bashkisë Cerrik, si dhe subjektet që gëzojnë një titull pronësie apo të drejtë pronësie reale të përfituara me ligj dhe të regjistrueshëm në regjistrat publik sipas nenit të 193 të Kodit Civil, dhe të cilët nuk kanë aplikuar për regjistrim, rivendosen në afat. Që do thot, me fjalë tjera, që do thot, të gjitha kamat vonesat e gjeneruar nga sistemi, për sipas nenit 39 të ligjit 33/2012, këto kamat vonesa shuhen. Dhe më thënë, subjektet aplikojnë brenda këti afati 30 ditor dhe paguajnë vetëm tarifën standarte të aplikimit për regjistrimin në aktit të pronësisë. Kjo amnisti do të jetë në fuqi deri në datë 20 prill 2019. Ata që veç tarifës regjistrimit të pasurive kanë edhe kamat vonesë, do të mund të bëjnë regjistrimin duke paguar vetëm tarifën e regjistrimit, pasi kamat vonesa u falet. Pas përfundimit të këtij afati, rikthehet funksionimi normal i ligjit.